Merrni procesverbalin ju. Merrni procesverbalin. Sot, sot tha njëri, tha nuk Ta mbarojë fjalinë. Ketë më teatër që ka zhvilluar jo procesverbali e të tjera. Dhe tjetra. Dëgjova një këtu që kulturën e ka me klering, që i bërtiste ministrit sa herë fliste ministri, më falni, o idiot, o idiot, o idiot. Ky njeriu këtu nuk ka vend. Zoti kryetar i Kuvendit, unë e kuptoj që zhurma nuk ju linte, po ishte një këtu që i bërtiste ministrit o idiot, o idiot, o idiot, o idiot. Ky çfarë është ky, mos se këtë s'e gjej. Unë këtë lloj tani ne a e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Tani ky o e tërheq mbrapsh atë që tha dhe kërkon ndjesë ministrit, ose zoti kryetar kërkoj 5 minuta pushim, ky zotëria dali për jashtë. Faleminderit. Faleminderit! 5 minuta pushim, kërkuar nga Grupi Parlamentar i Partisë Socialiste.